Dhënia e parave me fajde në Shkodër ka sjellë përshtjellim mes 19 personave të proceduar penalisht dhe familjes së ish prefektit të Shkodrës Paulin Radovani, i cili tashmë ruhet me policë tek dera e shtëpisë. Në muajin janar 2019, situata mes personave që kishin dhënë para me fajde tek dy djemtë e Paulin Radovanit ka qenë shumë e tensionuar, pasi të gjithë takonin Radovanin dhe kërkonin parat dhe eurot që kishin dhënë me fajde. Por Radovani nuk ka pasur mundësi likuiditeti financiar dhe përpasoj njëri prej personave që kërkonte shumat financiare i ka pohuar në telefon. A ke leverdi me ja fut unë vedit ose eja më vrati e po të afirmos ju unë se të kam thënë unë, po a e zgjith problemin? Situata ka qenë tepër e ndërlikuar pasi Radovanit, si që thotë edhe vetë, ishte sulur e gjithë Shkodra duke i kërkuar mbrapsht të gjitha borxhet që kishin marrë djemt e tij. Në një bisedë të përgjuar nga Prokuroria e Shkodrës, të cilën shqiptarja.com po e sjell të plot, qartësohet se Radovani ka shumë detyrime në Shkodër dhe se një ndër personat që ka borxhe është edhe shtetësi Kolec Marku ose siç njihet ndryshe, Lec Gjoni. Marku dhe Radovani janë takuar në 26 janar 2019 dhe në 27 janar 2019, ku së bashku kanë diskutuar për disa minuta. Nga biseda telefonike që Marku dhe Radovani zhvillojnë së bashku, del qartë fakti që Marku i ka dhënë lek me fajde dhe i kërkon 3.000 euro dhe 2 milion lek. Leci jam drejtor. O Lec, më kishe ba mesaje më thoshe se po të preste Elita, por me marë mu 3.000 euro e 2 milion lek. Po. Po ku me i marë mor Lec? Ti hajde e merë në shpi që atë jenë dhe shiti. Unë edhe me marë kund lek, nuk kam ku me i marë se nuk mund të marë kërkund. Për krytë fmive unë i kam të huja të mërë drejtorë. Po pse leti tash këtë shumë, që me ikën fëmija mor Lec, po prit mor Lec, po ku me i marë mor Lec? Mua mdekshin fëmija nuk trej, po janë qunja ato burra që jo ka marë janë qu pesh, se e kanë marë vesh se kanë ikë dhe për krytë fëmive 8.000 herë telefonit mi kanë ra, nuk po di se ku me i marë. Lec, sa dit ke që i ke kalzu Paulinit që më kanë marë fëmijit e mi borgj? Po të shame thanun mor drejtor, po kush drej që e diti këtë punë? O Lec, unë nuk kam ku me i marë, mor Lec. Një shtu ma është lëshu ta në Shkodra, dhe unë nuk po marrë vesh qka po bahet. A ke leverdi me a futun vedit, ose me vrajti, e po ta firmosi se të kam thënë unë. Po a e zgjith problemin. Lec, të lutem se jam në një turisni që po loz mensh. Gjatëmarjes në pyetje në prokurori, Paulin Radovani pohon se një shtetësin Kolec Marku, ose Lec Gjoni, dhe i kërkon shumën prej 2 milion lek të vjetra dhe 3.000 euro, të cilën një kishtë dhe në djemve të ti, për të cilin Paulini nuk e beson, pasi ky person duhet i kishtë thënë më përpara, por këto thënje përputhen edhe me përgjimet telefonike.